Në prag të ndeshjes Shqipëri-Polonia, e cila luhet të dielën në stadiumin Erol Benja, ministri i brendshëm Tauland Balla ka zhvilluar një takim me strukturat e policisë së shtetit, ku ju ka kërkuar angazhim maksimal për mbarvajtjen para dhe pas ndeshjes, në mënyrë që të shmanget çdo ngjarje dhuna. Konstatoj që ka një përsëritje të vazhdueshme të momenteve të huliganizmit në stadiumet tona, të cilat duhet marrë një përgjigje të fortë nga ana jonë. Ndërsa personat e dhunshëm nuk do të lejohen të hyjnë në stadium. Gjithkujt që vjen në stadium me mendjen për të shkurur stolat e stadiumit dhe për të hedhur ato në fush, apo për shkaktuar akte tjera huliganizmi. Dhe këtu me Federatën Shqiptare të Futbollit do të jemi shumë qartë për të marrë masa drastike deri natyrshëm pjesën penale, por edhe për të mos lejuar përjetësisht personat saktuar që të hynë në për stadium. Hyrja do të ndalohet edhe për tifozat polak në rast se kanë precedent në ngjarje huliganizmi në stadium. Policia e shtetit ka publikuar planin e masave ku bëhet me dije se duke nisur prej orës 15 së dielës deri në përfundim të ndeshjes, do të ketë kufizim të qarkullimit të mjeteve në disa akse rrugore në afërsi të stadiumit. Po ashtu do të kryhen kontrole të holësishme në mjediset e stadiumit dhe brenda tij për persona të pa autorizuar, sende dhe lënë të ndaluara para se të futen tifozat.